12.300 nxënës nisën vitin e ri shkollor në Vlorë. Shkojmë në lidhje direkt me gazetarin ton atje për të mësuar se si nisi ky proces. Edit, përshëndes. Si janë të dhënat për numrin e nxënësve dhe problematikat që janë evidentuar? Edhe në Vlorë, të paktën 5 vitet e fundit vijon që të jenë 1500 nxënës apo më tepër çdo vit, më pak sado që vitet kalojnë. Kjo ka të bëjë kryesisht me largimin e popullsisë nga qyteti Vlorës dhe gjithë atyre familjeve të cilat nisin një jetë të re jashtë vendit apo nisin të shkollojnë fëmijët e tyre jashtë vendit. E njëjta problematikë ka ndodhur edhe për këtë vit që në krahasim me një vit më parë në shkollat nëntëvjeçare, por edhe gjimnazet e Vlorës dhe Imarës, të cilat përfshihen në zyrën vendore arsimore të Imarës dhe Vlorës, raportohen 1662 fëmijë më pak. Për qënë më të saktë, në vitin e kaluar, kanë qënë 13.962 fëmijë, cilët kanë nisur vitin më simor në shkollat nëntëvjeçare edhe në gjimnazet të Vlorës dhe Imarës, dërsa këtë vit janë 12.300. Pra 1662 nxënës, të cilët janë më pak se viti i kaluar. Nëse do t'i referohemi shifrave të klasave të para apo dhe të klasave të 10-ta, 800 fëmijë ulen për herë të parë në bankat e shkollës në Vlorë dhe në Imarë, gjithashtu në klasat e 10-ta janë 617 nxënës. Është e njëjta situatë kryesisht edhe në bashkinë e Selenisës, pasi edhe në bashkinë e Selenisës dhe në zyrën arsimore Selenis raportohen rreth 600 nxënës më pak se viti i kaluar. Çka do të thotë që gjitha bashkitë e rrethit Vlorës shkojnë në total të një shifre rreth 2200 nxënës, më pak se një vit i kaluar, duke përfshirë bashkitë Vlorë, Imarë dhe Selenicë. Në Vlorë, Imarë dhe Selenicë dominon arsimi publik, ku drejt ati privat, dhe raportohen në vetëm 15% e nxënësve të vazhdojnë arsimin në shkollat private. Kjo tregon edhe i fakt tjetër të pamundësive të familjeve vlonjate, kryesisht në Vlorë, Imarë dhe Selenicë, për t'i shkolluar të gjitha ata nxënës, le të themi, që kanë për të gjitha fëmijët e tyre në shkollat private, duke paguar edhe në këto të fundit një tarifë të caktuar. Tre shkolla në Vlorë do të vazhdojnë mësimin me dy turne, dhe ato janë shkolla Rilindja, Lef Sallata dhe shkolla Jani Minga, që gjende në këto momente mbas shpinës time. Gjithashtu raportohen probleme në infrastrukturë, kryesisht për ujin e pishëm dhe me mungesë dhe me lagështi të theksuar në ambjetet e tyre disa shkolla të qytetit të Vlorës, ndërsa paraqitet në kushte më kritike shkolla e Kërkovës, të cilët për Ora News e kemi raportuar si problematik pak ditë më parë, por edhe shkolla Ela Pardas, e cila për këtë vit shkollor rrezikon mbylljen pasi ka vetëm një nxënës i cili frekuenton mësimin, banor i fshatit, i cili frekuenton mësimin rregullisht të këtë shkollë. Gjithashtu, katër shkolla të qytetit të Vlorës, duke përfshirë edhe bashkinë e Selenicës, rrezikojnë që të bashkohen me gjimnazet e tyre pasi kanë shumë pak nxënës. Këto shkolla janë Memo Metaj, shkolla e Kuçit e njohur ndryshe, Fasil Dano, shkolla e Llakatundit, shkolla e Orikumit dhe Shaban Demiraj në Vlorë, e cila rrezikon që të bashkohet me gjimnazin. Është kjo situata e përmbledhur e shkollave në qytet, të cilat edhe këtë vit një pjesë e tyre vazhdojnë me të njëjtat problematika si viti i kaluar, pavarësisht se në disa shkolla tjera për hir të së vërtetës është investuar në infrastrukturë. Qartetit, falenderoj për detajet e përcjella drejt për së drejti në studion. Ndërkohë ne le të ndjekim datën se çfarë thon vetë mësuesit në ditën e parë të shkollës. Në bankat e shkollës për bashkinë Vlorë, Himarë, Rrugdison e Zvaston janë drejt 12.300 nxënës, të cilët do t'ulen, do t'i nështrohet procesit mësimor për vitin 2022-2023. Për sa i përket regjistrimeve dhe nxënësve të cilët ulen për herë të parë në klasat e para dhe shkojnë për të parë në bankat e shkollës që kanë edhe vëmendjen më të madhe nga institucionet arsimore, janë rreth 880 nxënës. Flasim në shifra të përafërta, sigurisht, pasi ende nuk ka përfunduar i gjithë procesi i konfirmimit të nxënësve të cilët kanë pasur vështirësi në përregjistrimin nëpërmjet sistemit e-Albania. Është një procedurë e cila ka gjitha hapat e saj të veprimit në mjet institucionit arsimor, ZVAS dhe Ministrisë dhe Akshit në kohësisht. Ndërkohë, përsa i përket nxënësve të cilët janë në klasën e 10 për herë të parë, janë rreth
617 nxënës. Sigurisht tendenca është në rënje për numrin e nxënësve, kjo shkon dhe në përlirë e numrit të përgjithshëm të lindjeve dhe të numrit popullsisë dhe sigurisht që prek edhe sistemin arsimor. Pra çfarë është për të vlerësuar SPAK-u për zyrën arsimore Vlorë Himar është që proporcionaliteti i stafit mësimor me atë që ka qenë një vit më para nuk ka pasur rënje, duke siguruar që të gjithë mësuesit vazhdojnë të jenë në sistemin arsimor. Fatmirësisht, këtë vit nuk rrezikon të mbyllet asnjë prej shkollave që ka qenë në vitin e mbarshëm akademik. Megjithatë, vlen të theksohet që tendenca, sidomos në disa prej shkollave të zonave rurale, është në rënje.